Ka mjaftuar vetëm një thirrje në rrjetet sociale dhe bëri bashk qindra banorë të Mirditës, të cilët bllokuan rrugën e Kombit për rreth një orë në shenjë proteste për rritjen e çmimit të naftës. Gjatë fillimit të protestës pati edhe përplasje me policinë, ku këta të fundit ju kërkuan banorëve të mos bllokonin rrugën, por ata ishin të vendosur dhe vazhduan në bllokimin e rrugës deri në orën 18. Banorëve të Mirditës ju bashkuan edhe qytetarë të tjerë, të cilat në shenjë proteste fikën automjetet e tyre në mes të rrugës. Nga ana tjetër, specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë së Mirditës arrestuan në flagrancë për veprat penale, organizim dhe pjesëmarrje në protestë të paligjshme, pengim i qarkullimit të mjeteve të transportit dhe kundërshtimi punonjësit të policisë shtetasit, MQ, PK, PJ, EJ dhe YZ, banues në Mirditë pasi ditën e djeshme në fshatin Ndërfuzhas kanë bërë bllokimin e asetit rrugor Milot Morin, duke mos lejuar qarkullimin e mjeteve nga të dy seancat e televizjes. Gjithashtu, bë shpallja në kërkim policor e 13 shtetasve të tjerë, banues po në Mirditë. Shërbimet e policisë kanë sekuestruar dhe disa automjete me të cilat këta shtetas kanë bllokuar rrugën në mënyrë të paligjshme. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë në Lezhë për veprime të mëtejshme.